Shkon ai një një shok i pejgamberit të varfën, am të ha të pi diçka, nuk kam, nuk ke, në prezencë shokëve. I thot, çka ke te shpia jote? Thot, asgjë nuk kam te shpia ime, pos një plaf, një çarshaf, një qilym, një që e po. shtroj që aty, po, e shtroj, edhe kam një enë ku n'te përgaditi ushqim nga pak. Tha, shko bjeri të dyjat. Dhe i prune, nuk po di çka ka bëhet. Edhe po thotë shokëve t'vet, kush e blen këte? Njani tha, une, sa jep ti? Një dinar. Jo. Tjetërkush a ka që e shton? Tha, po unë jepi dy dinar. Mirë, merre ti. Tha, këti merri dy dinar. Me një dinar, shko blej ushqim familjes tande. Me një dinar tjetër, shko blej një sapatë dhe paje te unë këto. Ai nuk po din çka ka bëhet. Shkoi blejti sëpatën, i blejti fëmijës familjes bukë i la me një dinar, e mori sëpatën dhe i erdhi te profeti tha që kjo sëpata. Tha shiqo, merre këtë sëpatë, shkon n'mal. Ani pse mal në Arabi o problem me gjetë se shkretëtirë, por megjithatë mundohu me gjetë dru, 15 ditë nuk du me të pa. Mas 15 dite, eja te unë këtu. Shko merr dru të thata, bënja çaren vetit, del shite dhe eja te unë. Mas 15 dite, erdhi ai sepse ishte urdhër i profetit, do të marrë mas 15 dite, erdhi, kur erdhi ai? Gjatë tyre 15 ditëve, po i bojnë xhepat rak, rak, rak me pare, ju ka mush xhepi pare atina, ai sopatën, ai ka ble tesha të mira, ai ka ble, ka ble atë plakë që ka pas më herët. Dhe ushqimin familjes. Dhe pejgamberi tha, e shef, tha, më mirë është njeriu me marrë një litar, tha, tha një të njohur, e me dalë mal edhe sëpatën, me më pre dru e me i lidhe me pru poshtë në qytet me i shit, se sa me i lyp njerëzve, i japin apo nuk i japin njerëzit. Po, unë pra, fakti... Mm Lejo, edhe tek ne, kemi vërfëri në Shqipëri dhe në Kosovë, mirë, i jep shteti social, ndihmë sociale, i jep qytetarëve. Unë për veti, po të kisha n'dorë, nuk e kisha dhonë njerëzve ashtu, me nejtë kokërr shpinës në mënyrë parazite, sepse krijon shoqërinë edhe me parazite, por ty t'i jepi qoftë 100 euro në mujt, ama ki marrë me punu 2 orë në ditë, nuk kom punë, unë e gjej punë si kryetar komune, apo si kryetar i një bashkie të vogël, apo si i shtetit, ki me dalë me pastru rrugën, ki me dalë me pastru malin, ki me dalë atje me kry punë të cilat unë t'i caktoj ty, qoftë edhe ka 2 orë në ditë, mënyrë që me mësu atë, mos me nejt parazit kokërr shpinës, sahish, Do të m'i dhanë njerëzve grave, pleqve, njerëzve që janë me të meta sociale, njerëzve që kanë smundje tjerë. Po, që janë të pamundur. Po, pra. Po, mirë, let, po, po.